Të nderuar televizikues, përshëndetje, kudo që jeni duke na përcjellur në këto momente, takohemi sërish në intervistën e javës si çdo të martë tjetër. Sonte do të fokusohemi në sektorin e kulturës, të rinisë dhe të sporteve. Ministri që i përmbledh pra të tre këta sektor është Kujtim Gashi dhe është i ftuari në këtë intervistë të javës në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit Blerimin, mirëmbrëma, përshëndetje për gjithë televizikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Kultura, rinia, sporti, zakonisht në edicionet e lajmeve, kultura shkon nga fundi, edhe sporti gjithashtu nga fundi, për rinin ka nga njerë ndoshta pak më sipër në ato edicionet, por pavarësisht të kësaj renditje mediatike që bëhet shpesh në për edicionet ndryshme, rëndësia është shumë e madhe për kulturën, për rinin dhe për sportin. Përmend vesh disa emra të njohur se çfarë imazhi i japin Kosovës me arritjet e tyre në secilin segment, pra qoftë në kulturë apo në sport apo në sfera të tjera. Që nga koha që ju jeni ministër i kulturës, rinisë dhe sporteve, çfarë mendoni se keni arritur të bëni në krye të kësaj ministrie? Faleminderit edhe një herë. Në fakt, ashtu siç e thatë edhe ju, pavarësisht që storjet për kulturë, për sport edhe për rini e zonë vendin në fund të edicioneve të ndryshme. Megjithatë, për garancia besoj që jemi gjithë të vetëdijshëm që kanë një vend të veçantë në gjitha qoftë programe, por qoftë në jetën e përditshme. Të pas parasysh që ne kemi marrë në shtator mandatin për ta drejtuar këtë ministri, ndoshta prej ministrive më të rëndësishme në qeverinë e Republikës Kosovës, duke pas parasysh edhe atë ngarkesën që ka kjo ministri, duke përfshi disa departamente, siç është kultura, pastaj sporti, rinia, por edhe trashëgimia kulturore që është pjesë përbërëse e kësaj ministrie. Në fakt, ne jemi mundu të kemi disa veprime të shpejta të cilat i kanë mungu Kosovës, edhe në kuptimin e disa marrëveshjeve ndërkombëtare që i kemi bërë. Ju e dini që unë veç sa u ktheva nga Brukseli dhe ne keni shkruar një marrëveshje goxha interesante në fakt për Kosovën. Për herë parë Kosova bëhet pjesë e një programit ose programit më të madh në fushën e kulturës në Evropë, siç është programi Evropa Kreative, dhe ka qenë e veçantë sepse ne këtë marrëveshje kemi shkruar me zotin Tibor, komisioner për kulturë, rini, sport, arsim në Bashkimin Evropian. Pra edhe për garancia e nivelit ka pas pengesa politike derisa u nënshkrua, sepse tani për shkak se 5 vendet se njohin ende Kosovën, shpesh po dalin probleme këto. Në fakt ne kemi punuar shumë, kemi pas edhe disa kritere të cilat na është dashur të plotësojmë deri te arritja e kësaj marrëveshje dhe besoj që Ministria e Kulturës ka qenë në kryer detyrës në këtë fazë, duke plotësuar të gjitha kërkesat që kanë ardhur nga Bashkimi Evropian, dhe unë jam shumë i lumtur që kultura, arti, njerëzit e kulturës, institucionet e kulturës shumë shpejt do të përfitojnë nga një marrëveshje që është më shumë se sa 1 miliard euro për fondi përgjithshëm që jepet. Fondi përgjithshëm i Evropës Kreative, dhe të pas parasysh që Kosova ka artistë shumë me emër, shumë të zot, edhe në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Unë jam shumë i bindur që artistët tonë do të gjejnë mundësinë dhe forcën për të garu në këto projekte të cilat do të shpallen dhe për të përfituar shumë më të mëdha për këtyre projekte. Për këtë jam shumë i bindur dhe jemi duke punuar bashkë edhe me institucione të tjera të kulturës, dhe po ashtu kemi hap tashmë edhe deskun që në javën e ardhshme do ta zyrtarizojmë, një departament brenda Ministrisë së Kulturës i cili po punon me artistët, po informon artistët, gjithë ata njerëz të kulturës të cilët do të përfitojnë nga ky program, dhe unë besoj që ky është lajmi më i madh në kulturë në kohën e pasluftës, sepse Kosova për herë të parë bëhet pjesë e një programi ndërkombëtar. Do varet shumë nga partneritetet megjithatë, sepse në këtë program duhet të kesh partneritete që të përfitosh. Padyshim, po e them edhe nga vizitat e shumta që kam pasur edhe në festivalet ndërkombëtare, sepse mundu të jem afër artistëve tonë, afër aktiviteteve tona që janë bë. Siç ishte fundi Bienalja. Të përfshi këtu Bienalen, pastaj festivalin e Kanës, Berlinalen, pra në gjitha këto festivale kam qenë pjesë për të pa nga afër se si artistët tonë, si filmat tonë po depërtojnë në arenën ndërkombëtare, dhe kam kriju edhe vetë një pasqyrë të re se sa dhe si Ministria mund të gjenë edhe mundësi tjera për të mbështet artistat tonë, aktorët tonë,
njerëz që merren me film regjistorët tonë, dhe besoj që këtu jemi duke punu mjaft mirë edhe me qendrën e filmit në Kosovë, domethënë me QKK-n. Ka një shtim të fondit për qendrën kinematografike. Sigurisht, ne kemi gjetë një fond që është solid të pas parasysh filmat e shumë që po prodhon kjo qendër, dhe jemi të shohim mundësinë që merri shikin buxhetit ta mërrim afër 1 milion euro, sepse aktualisht e kam pak më shumë se sa 700.000 euro fondin, dhe duke i dhënë rëndësi qendrës tonë kinematografike, ne parashojmë çdo vit kemi një rritje graduale në mënyrë që tjetë përkraja e shtetit e madhe në këtë drejtim. Është shumë e rëndësi që ne e përmbyllëm edhe fazën e të qenerit pjesë e Venedikut, domethënë është një ndër ngjarje të rëndësishme në fakt. Përmes pavionit tonë atje, ne e rikthyem Kosovën. Kishte shumë në fakt edhe pjesëmarrje, bile edhe nga Ministria e Ambientit kishte atë. Në fakt ne patëm një delegacion nga Kosova me përbërje prej kryetarit kuvendit, zotit Veseli, pastaj ministrit jashtëm dhe zëvendës kryeministrit zotit Pasollit, ministra Reshita edhe unë, por kjo ka qenë krejt për shkak të rëndësisë që shteti i Kosovës është ta tregon në këtë bienale të arkitekturës. Të pas parasysh që Kosova është rikthy prapë atje, për shkak të një mungese të parasyshme që ka pas. Dhe të pas parasysh që kësaj radhe bienalen tonë kanë vizituar një numër jashtëzakonisht i madh i vizitorëve gjatë kohës, edhe sa kam qenë atje, po edhe sot e çdo ditë tjetër. Dhe ajo që është më e rëndësishme, këtë bienale si vjet e ka vizituar dhe drejtori i përgjithshëm i bienales së Venedikut, që është një tregues i qartë se sa i është dhënë rëndësi pavionit tonë atje, dhe të pas parasysh se zonja Eliza Hoxha me një performancë të jashtëzakonshme ka shkëlqyer atje, dhe unë besoj që artistët tonë, të përfshin Elizën edhe shumë tjerë, të cilët kanë gjetë një përkraje tash sfundmi të fuqishme mbrana Ministrisë së Kulturës, po e tregojnë veten. Të pas parasysh që ne gjithmonë e themi se sportistët tonë janë ambasadorë jonë në jashtë Kosovës, padyshim që edhe artistët tonë përmes organizime, përmes festivaleve janë duke lobu jashtëzakonisht shumë për shtetin e Kosovës, sepse ju dini jemi një shtet i vogël, një shtet i ri, dhe edhe nga vizitat që kam shumë artistë, shumë njerëz që marrin pjesë edhe nuk e dinë ku është Kosova. Pra është një afirmim i Kosovës përmes artit, përmes zhvillimit të kulturës, përmes artistëve tonë, përmes sportistëve. Dhe në këtë drejtim Ministria e Kulturës po e shihni që çdo ditë po nënshkruan marrëveshje të reja, qoftë me artistë, qoftë me institucionet e kulturës, por edhe me sportistë. Për herë të parë në Kosovë po implementojmë një rregullore e cila ka kategorizuar edhe sportet edhe sportistët, dhe ne po mundohemi që përmes këtij kategorizimi ti mbështesim gjitha sportistët edhe sportistët tonë edhe brenda Kosovës, por edhe jashtë Kosovës. Vetëm në momentin kur po flasim, ne kemi me 10 sportistë që po marrin pjesë në gara të ndryshme në Evropë dhe në botë, dhe kjo është një kënaqësi, por edhe një krenari edhe për mua si ministër, edhe për ministrin, por edhe për gjithë Republikën e Kosovës, sepse në çdo organizim gjithë artistët tonë, gjithë sportistët tonë, gjithë trit tonë po kthehen me çmime të ndryshme, me medalje të ndryshme. Pra kjo është një mundësi që po jep shteti i ri i Kosovës, përkundër që ne kemi gjetë një buxhet të vogël, por me një mirë kuptim edhe të qeverisë, edhe të Ministrit të Financave, ne kemi arrit për një periudhë shkurt të arrisim buxhetin, dhe do të vazhdojmë gradualisht që kjo mbështetje veç sa do të fuqizohet. Mirë, do dalim te sporti pak më vonë, por mbetemi prapë te kultura, te ky programi që përmendet Europa Kreative. Konkretisht, cilët jetë roli që do ta ketë ministria? Pra, ju do menaxhoni ju fondet që vijnë apo fondet menaxhohen direkt nga Bashkimi Evropian? Si është kjo mënyrë e menaxhimit të fondeve dhe vlerësimit të projekteve që do ju vijnë ndërkohë? Po në fakt ministria do të participon në këtë program, sepse është e paraparë. Me fonde. Është e paraparë që për të qenë pjesë e këtij programit shteti do të participon. Dhe ne kemi marrë gjitha masat që të jemi participues në këtë program. Pjesa tjetër, ministrisë që i takon është informimi i artistëve, i gjithë atyre që do të përfitojnë nga ky program. Edhe për këtë kemi bërë veprimin, jemi përgatitur dhe kemi hapur deskun, për cilën do ta zyrtarizojmë shumë shpejt, kurse pjesa e përfitimit të projekteve do të ndodhë nga vetë artistët, nga vetë njerëz që konkurrojnë në projekte, sepse do të ketë shpallje. Dhe kjo mu më pëlqen,
pse është shumë më e mirë, shumë më e logjikshme edhe më praktike, që mos jenë fondet në menaxhimin e ministrisë, po të jenë fondet në menaxhim të Bashkimit Evropian, kurse të përfitojnë drejt për drejt artistët, sepse pra ju keni më shumë rol ndërmjetësues dhe financuesit një pjesë prej. Ndërmjetësues, participues, por edhe informues. Ne do t'i informojmë në vazhdimsi, sepse ky desko i ka disa punëtorë aty të cilët do të jenë vazhdimisht në kontakt me të gjithë ata që kanë me konkurruar, mënyrën se si do të konkurrohet, se si do të përgatiten projektet, sepse ju dini që Bashkimi Evropian ka mjaft procedura të rrepta dhe kritere të jashtëzakonshme për të përfituar projekte. Pra në këtë drejtim, Ministria do ta lehtësoj, sepse ka disa zyrtarë aty që janë profesionistë dhe e njohin këtë mënyrë të aplikimit. Pra do të jemi thjesht mbështetës të artistëve tonë për të qenë përfitues të këtyre projekte, po të pas parasysh edhe kapacitetin që kanë. Sigurisht organizatat janë shumë i bindur edhe organizatat. Mos harrojmë që pjesë e programit Evropa Kreative është edhe një pjesë e mediave, sepse edhe media do të përfitojnë, por kjo është fazë pak më vonë, për shkak se Kosovës i duhet harmonizimi i një kornize ligjore, në mënyrë që pastaj mediat të jenë pjesë e kësaj konkurrence, dhe ne do të veprojmë shpejt për të harmonizuar këtë kornizë ligjore në mënyrë që të japim mundësi edhe mediave të jenë pjesë e programit Evropa Kreative. Kjo mbështetja që ndan ministria është e përcaktuar sa do jetë apo mbetet për të vlerësuar më vonë? Jo, në fakt ato përcaktohen nga Bashkimi Evropian dhe ne tashmë jemi të diskutu këtë çështjen se sa neve do të takon participimi dhe nuk do të ketë problem sepse kemi planifikim për shkak se ne kemi qenë bindur që do të jemi pjesë e këtij programi për shkak një angazhimi dhe një përkushtimi prej meje si ministre deri te çdo punëtor që ka qenë involvuar në këtë proces. Pra kemi qenë shumë të bindur për me përfunduar. Në fakt, ne para 2-3 muaj kemi pas të gatshme me nënshkruar këtë marrëveshje, por Bashkimi Evropian ka kërkuar që marrëveshja e Evropës Kreative të nënshkruhet bashkë me programin Erasmus+ dhe kjo ka qenë arsyeja pse është vënë për 1-2 muaj, përndryshe ne kemi qenë të përgatitur që këtë program pushën e arsimit. Po, të nënshkruajmë pak më herët dhe besoj që është bërë mirë për shkak se janë programe që ndërlidhen me vete. Pavarësisht që është në pjesën e arsimit, e ndërlidh për shkak se ka pjesën e rinisë që në fakt në Kosovë pjesa e rinisë mbulohet nga Ministria e Kulturës edhe rinisë e sportit. Ju dini se janë disa artistë të sferave të ndryshme të artëve që kanë sukses dhe më sukses ndërkombëtar dhe mrrin shpesh me iniciativat e tyre më tepër private, nga njerë mbështeten nga shteti, nga njerë nuk mbështeten për shkak procedurave të tjera. Fakt, çfarë mund t'ju garantoni kësaj kategorie të artistëve, të cilët përbëjnë një imazh të jashtëzakonshëm për Kosovën, se mrrin në vende që se kanë njohur Kosovën, qoftë në teatr, në film apo në muzikë, në art të tjera. Pra, janë kjo kategori që nganjëherë edhe ankohen për shkak se u mungon kjo mbështetje që të cilën ata kanë nevojë. Ju si ministri, sepse natyrisht nuk jeni ministri i parë, kanë kaluar gjitha ministra, struktura të tëra politike në Ministrinë e Kulturës, por tani ju jeni përgjegjësi kryesor që udhëheqni këtë sektor. Po në fakt, Blerimin, ne plotësisht këtë drejtë, ka shumë se kur vjen të kërkon ta ilustrojmë, i duhet një biletë për shkuar një aktivitet, tani edhe procedurat që i keni. Po, në fakt ne kemi ndjekë një praktikë në fillim që çdo artist ose çdo aktor ose çdo regjisor që ka marrë një çmim dhe ka treguar një sukses jashtë, ne kemi vlerësuar për shkak se sigurisht keni çdo vit çmime vjetore që i ndani. Absolutisht, aty desha të dal. Megjithëse nganjëherë edhe s'po i ndan ai komisioni juaj në çmimet në pjesë saktuar, edhe pse ka suksese, se ai nuk është një tender me procedura përbërimi ku konkurrojnë njerëz. Ka her pas here ankesa të tilla që vlerësimi nuk është shumë i drejtë. Unë mundohem të jem kështu ferm, mos përzihem punë e komisionit për shkak se ata i konsiderojnë njerëz profesionistë, njerëz që e njohin më mirë se unë. Megjithatë përgjegjësia bie mbi ministrin pastaj se njerëzit nuk e dinë. Çdo herë që ka pas ankesa të tilla ose çdo herë që më janë drejtuar për çmime të tilla ne kemi vepruar, kemi pas edhe rastin e fundit për çmimin vjetor për teatr dhe ne kemi vepruar, kemi kthyer është në vërtet e drejtë ajo që ankusi ka pretenduar dhe kemi marrë mosa ndaj çdo pretendimi, po kthejmë prapë te pyetja të mbështetja që kanë nevojë për artistët. Ne në fakt kemi mbështetje jashtëzakonisht shumë artistë në këtë 6 mujor që po e lëm pas, qoftë me pagesë të biletave dhe po them që në 95% të rasteve të cilat më janë drejtuar, qoftë me pagesat e rrugës
hotelit, pjesëmarrës, se shpeshherë paguhet edhe pjesëmarrja. Në gjitha ne kemi qenë mbështetës. Dhe kjo po ndodh për herë të parë sepse ju thatë kanë ardhur ministra, por nga raportet që kam aty për herë të parë po ndodh një mbështetje kaq e madhe për gjithë këta njerëz që e afirmojnë Kosovën jashtë përmes projekteve të ndryshme. Është edhe një lloj diplomacie kulturore që zhvillohen artistët. Unë kam kërkuar edhe nga zyrtarët brenda, nga departamenti ligjor, që të kemi një dokument, një akt nënligjor, i cili neve na mundson në mënyrë ligjore të mbështesim këta njerëz. Që do e lehtëson dhe si procedurë. Jemi duke punuar në një kornizë tre ligjore, e cila do t'i mundson Ministrisë Kulturës po dhe Shtetit të Kosovës, sepse ministria në fakt këtu përfaqëson qeverinë dhe shtetin, t'i dalim mbështetje dhe ndihmë aktorëve siç po ndodh me sportistët, sepse do të dalim te pjesa e sportistëve. Kemi rregulluar tashmë. Kemi bën disa rregullore për këto 6 muaj dhe nuk kemi asnjë problem. Sporti është dhënë pak më shumë përparësi. Po, është e vërtetë që në sport kemi pas pak më shpejt veprime për faktin se antarësimi i Kosovës në FIFA o në UEFA na ka imponuar një aksion më shpejt. Kurse pjesa e kulturës, tash arti, kultura janë pak më specifik. Ta kemi parasysh janë pak më specifik, po kohëve të fundit kemi shumë rezultate të mira të njerëzve tonë që e përfaqësojnë përmes artit dhe përmes diplomacisë kulturore, sepse ata në fund të fundit janë duke bërë diplomacinë kulturore përmes projektit. Emri i Kosovës në ngjarjet kryesore të lëmive të caktuara është goxha e rritur. Jemi te faza e mirë e mbulimit të kornizës ligjore për këta njerëz dhe besoj që ka funi i vitit ne do të kemi të rregulluar si për pjesën e sportit ashtu edhe për pjesën e kulturës. Kurse po kaloj te një veprim i jonë që jemi duke e bërë, të pa parasysh punën e madhe që kanë këta njerëz në fushën e kulturës, aktorët, krijues, performues, njerëz të trashëgimisë, punëtorët profesional, ne kemi nxjerrë në rregullore të treta, e cila ndikon drejt për drejt në financimin e këtyre. E para ka të bënë me ngritjen e pagave. Ju dini që njerëz të artit, krijues, sigurisht ka pas ankesa në fakt vazhdimisht edhe grevat, kujtojmë rastin e teatrit. Në fakt ja, ka pas tendenca për greva, ne e kemi taku, sepse kemi qenë shumë korrekt dhe shpesh jemi taku me gjithë ata që kanë thënë po shkojmë grevë, kanë thënë nuk është zgjidhje greva. Unë jam për me ulë tavinin edhe me shtyp përpara këtë proces, sepse ju e dini ka pas arsimi, shëndetësia, greva, por nuk janë zgjidhje. Dhe i falenderoj për një mirëkuptim. Kemi themeluar një grup punues ku i kemi përfshirë ata, sepse kam dashur që pjesë e ngritjes pagave ata vetë të përcaktojnë kategoritë, se sa do ta ketë një aktor, sa do ta ketë një regjisor, sa do ta ketë valltarin të shota, baleti, pastaj njerëz në operë, në filharmoni, kështu që kam dashur të jenë pjesë. Pra do të bëhet kjo pjesë. Dhe tashmë ne e kemi finalizuar. Të njëjtën e kemi dërguar në Ministrinë e Financave për ta marrë përgjigje për ndikim financiar dhe unë uroj që për 2 javë ndoshta këtë dokument do ta kemi në qeveri për miratim. Kemi siguruar edhe fondin brenda Ministrisë Kulturës dhe për herë të parë në Republikën e Kosovës një aktor do ta ketë pagën mbi 700-800 deri në 900 euro, që parafrasisht ajo që e kam thonë. Kur kam marrë i bie më madhe se një drejtori në ministrinë tuaj. Po në fakt, po më madhe se drejtorit, por edhe më madhe se drejtorit të institucionit ku ai punon. Për shkak se ata janë shërbim civil. Po do ta rregullojmë edhe këtë çështje shumë shpejt. Po ajo që është më rëndësi, unë dëshiroj që gjatë mandatit tim aktorët, krijuesit, performuesit, punëtorët profesional të trashëgimisë kulturore edhe sportistë elitar ta kenë pagën sa të ministrit. Kjo ka qenë një presionime të mia dhe besoj që jemi në rrugë për ta zgjidhur. Sigurisht, kjo do i motivojë njerëzit pra të jenë. Sigurisht, për shkak të punës, ju e dini që aktori nuk ka agent tjetër. Ai gjithkohë ja kushton. Është shumica aty që janë aktorë, se artistë nuk është se mund të jetojnë prej profesionit të tyre për arsye që dihen. Në përgjithësi për tjerë. Sot në Kosovë pagën e ministrit e merr Majlinda Kelmendi. Dhe kjo ka ndodhur me një veprim që e kam bërë për shkak se është kampione. I bie që tani do rriten pagat e ministrave me vendimin e qeverisë, do i rritet edhe nuk po flas për këtë vendimin e ri, por unë gjithmonë kam pretenduar që ministri të jetë ekuivalent me këta njerëz që e mbajnë kulturën gjallë, sepse unë mendoj që jam njëri prej tyre. Njëri prej këtij ekipit të madh, njerëzve të kulturës, të artit, njerëzve të sportit, por edhe të rinisë.
Dhe po mundohem që përmes veprimeve tona të drejta t'i dalim me mbështetje dhe ndihmë atyre. Unë e di që një pagë që e marrin ata nuk do me thonë që gjithçka e kemi rregullu. Sepse gjithë kur është dinjitoze, por ta keni pagë dinjitoze, nuk është e drejtë sot një aktor, një valltar që ja ka kushtu 30 vite ansamblit kombëtar, shoh ata ketë pagën 300 euro. Do të thonë është jashtëzakonisht e ulët dhe nuk i plotson as kushtet për me pija kafat e mëngjesit. Ky është lajm i mirë për këtë kategori, por në pjesën tjetër ju dini janë institucionet e pavarura kulturore, është teatri, është filharmonia, është shota, gjitha këto vazhdimisht ka pas telashe me mënyrën si kanë funksionuar me varësshmërinë prej ministrisë, me menaxhimin financiar. Pastaj mos hyjmë te kjo pjesa drejtor, në teatrin kombëtar keni pa drejtor, shota gjithashtu ka për gjitha këto, sepse ju dini se vini fundja nga një subjekt politik, po vini për të bërë një emision në këtë sektor që e largon, duhet ta largojnë në fakt politikën se arti është art. Pra, çfarë po ndodh në këtë drejtim? E vërtet, në fakt nga vizitat që ja kam bërë institucioneve të kulturës, të cilat janë varëse të ministrisë, kam pas shumë parregullsi. Ka janë telashe të probleme të shtresuar prej vitesh, ju në siguri keni parë ministri gjithë ato. Kur kam bërë vizitë teatrit, më ka ardhur keq që podrumi ka qenë i stërmbushur me ujë. Është renovuar ja 2-3 herë, nuk e di tani saktë shifrën. Këto janë probleme shumë teknike që do të ballafaqona unë si ministër edhe Ministria e Kulturës çdo ditë. Është keq që një orë para shfaqjes thrasin e aktorët thënë minister nuk mujnë me mbajt shfaqjen se ka hyrë ujë. Do të thonë janë probleme të cilat nuk i kuptoj pse nuk janë zgjidhur. E përmend edhe mungesën e drejtorit në teatr. Ky ka qenë një problem i menaxhimit jo të mirë. Pa dashur të flas për emrat përveç. Dhe një bord i cili ka ardhur në përfundim se ka pas neglizhencë të punës. Atëherë adresa e parë është drejtori për mua si ministër. Unë nuk mund ta marr përgjegjësi kryesore menaxheri. Mund ta marr përgjegjësi pastruesit. Nëse teatri është i pastër. Po flasim për teatr. Nëse falë që ndut me thonë, por nëse nuk ka pas në banjo, ta themi shampon ose letër, nuk mund të jetë defektit e ministri dhe të ministria, po është e menaxhmenti. Është institucion kryesor kulturor Teatri Nacional. Njëjta është edhe në institucione tjera dhe jemi duke ndërmarrë veprime. Po presim rishikimin e buxhetit në mënyrë që të ndajmë buxhet për të intervenuar në gjitha këto objekte sepse i kemi në gjendje jo të mirë. Në njëjtën kohë jemi po njëjtë edhe në për objekte tjera të sportit që kërkojnë me dojmos ndërhyrje të shpejtë për shkak të pranimit të përmena në FIFA dhe UEFA. Po jemi jashtëzakonisht përkushtuar, e kemi ngrit buxhetin për rreth 9 milion euro, qysh në 30 ditën e parë të marrjes detyrës dhe besoj që do të kemi veprime. Jam shumë i interesuar që teatri, baleti, shota, X institucioni i kulturës të funksionojnë si i pavarur. Jashtëzakonisht jam. Por ato fonde që i jep shteti shkojnë në dispozicion të artit kosovar, si për shembull në teatr, shohim emra të njerëz që vijnë nga vendet e rajonit, që marrin me fonde taksapaguesve tanë. Ndërsa ju i keni artistët që dëshmohen edhe nuk punojnë atë. Vërejtja e parë e imja ndaj drejtorit të teatrit, pse duhet të jenë regjisor maqedon? Pse duhet të jenë regjisor të huaj? A ka pak Kosova? Madje jo ka pak. Që po tregojnë suksese. Ka eminent që po tregojnë suksese në botë. Dhe pse duhet të jetë ai? Pavarësisht që nuk ka kurrë të keqe me pas edhe regjistror artistat të huaj, por partneritet për bashkëpunim për gjitha. Po jo të kenë role kryesore në mund vjen keq që ki aktor shumë dallum që nuk ka pas shansën asnjëherë me tregu veten në një shfaqje. E duhet me tregu një aktor i huaj. Pra këtu kanë qenë vërejtët e mia të para dhe për këtë kanë qenë edhe ndëshkimet që kanë ndodhur. Nuk kanë ndodhur drejt për drejt për ministrisë, kanë ndodhur prej këshillit. Këshilli është që do të vazhdojmë, do ta kërkojmë deri një disiplinë për institucione, edhe disiplinë financiare. Me që do arrisni pagat, keni drejtë të disiplinës. Kjo ka qenë arsyeja unë, me thënë drejtën, veprimin e parë që ndoshta marr disiplinor të gjithëve, po të pas parasysh që nuk kemi bën veprime për të mbështetur njëra ata, dhe tash kemi një mundësi të mirë. Pagat jo rrit. Buxheti po rritet për gjitha institucionet e kulturës, për 20-30%, gjitha. Dhe tash kërkohet përgjegjësi. Nuk më intereson kush ka më qenë drejtori, asnjë institucionit. Të kërkoj me qenë profesional, njerëz që e njohin fushën, njerëz që e njohin punën, që kanë dëshmuar,
po që të jenë disiplinu edhe në shpenzimin e paras publike. Kemi një raport keq të auditorit për gjitha institucionet fatkeqësisht, dhe mu, si i pari kësaj ministrie, bjerë barë me ndërhy për me e tregu një regull të shpenzimit financiar. Une do të respagat, me ndihmën edhe të qeverisë e kryeministrit të gjithëve, por përgjegjësia do të jetë shumë e madhe për të gjithë ata të cilët kanë barë dhe kanë pozitë në institucione. Pra, me ne në non, do t'i mbështesim, do t'i vlerësojmë edhe përmes të çmimeve që jemi duke dhënë vjetore që janë vlera të mëdha financiare vlerë. Po, gjithë për një artist është vlerë e konsiderueshme. Njerëz shkrimtar, gjithë jemi duke vlerësuar, jemi duke dhënë çmime. Po e mbështesim edhe botimet gjithëve, por përgjegjësi do të. Por duhet të shikoni edhe mënyrën si bëhen ato vlerësime, gjithashtu që në mënyrë që të përfitojnë ata njerëzit që janë meritorë në fushat e caktuara, sepse nganjëherë ju e dini që është vend i vogël, një komision, njerëzit njihen, pastaj ajo klientela është ja keni parë edhe te arti e kultura. Po ka qenë praktik ndoshta kjo, por nëse jeni edhe shihni çmimet e fundit që janë bërë këtë vit. Për vitin e kaluar, jam i bindur që keni me ardhur përfundim që ka pas ndryshime të mëdha në kuptimin e përzgjedhjes profesionale dhe pa ndikime. Jeni të sigurt që çmime kanë marrë njerëz që s'kan lidhje partijake me mua ose me partinë time, por kanë sfola për lidhje partijake. Ka pas edhe tendenca të tilla, unë po du vetë me por ke shkrimtar që është sot nën kryetar ose kryetar i një subjekti politik dhe ka marrë për shkak se e ka pas votimin e mirë. Pa natyrisht. Edhe po flas edhe për pjesë tjera, nuk do të ketë dallime. Edhe nuk do të ketë ndikime partijake derisa unë do të vëllë këtë ministri. Dhe fatmirësisht sot e kam jashtëzakonisht një mundësi edhe dur të lira edhe nga leadershipi politik e partijake imi që të veproj drejt, pa ndikime dhe në mënyrë profesionale. Dhe kjo do të ndodhë. Ka pas mundësi që në fillim të ketë defekte dhe gabime, sepse ne mësojmë çdo ditë, por do të shihni që në ditët në vazhdim, edhe në vlerësimet e ardhshme për të gjitha kategoritë do të jenë shumë korrekte. Ne veç për ta ilustroj, unë kam marrë një letër për vlerësimin e sportistëve nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Dhe kam marrë përfundim se disa sportistë shumë mirë dalluar nuk janë vlerësuar. Po ka në fakt disa. Për shembull ka qenë Geta Beqa, njëra prej tyre, për cilën unë mendoj se e ka marrë çmim ndërkombëtar dhe sot është rrugë për të bërë kampione në fitness në botë. Dhe nuk ka në listë, megjithatë e kam mbështet. Ka pas është boksera Donjeta Sadiko. Nuk ka qenë e vlerësuar. Unë e kam mbështet dhe sot po merr pjesë në gara ndërkombëtare. Kështu që jeni ju që të ndërhyjni aty ku ato mekanizmat e tjerë se bëjnë punën me vepruar dhe me vlerësuar të gjithë ata të cilët siçërisht janë duke dhënë rezultate të mira. Mirë, para se dalë të kjo pjesa e sportit dhe rinis nga pak në këtë intervistë të infrastrukturës, si ju dini ka shumë probleme me infrastrukturën, kur do të bëhet një ndërtesë për Kosova s'ka një pallat të operës dhe të baletit. Ju dini nuk ka ku të mbahet një koncert, gjithnjë improvizohet, jo te pallati i rinis, jo ndonjë hapësirë tjetër, pra është problem i madh. Ishte ndarë një fond aty në Prishtinë që të bëhet, po s'ka diçka. Blerimin në fakt infrastruktura është një problem shumë i madh në këtë ministri, për cilën jemi të dashur me vendos prioritete se çka duhet me investu. Unë e di që përmes këtij emisioni nuk kemi shumë të bisedu për të gjitha. Sigurisht, po thash ta preki këtë pjesë. Po ajo që është më ne jemi duke bërë disa veprime. E para, jemi në shpalljet të konkursit ndërkombëtar për objektin e operës dhe baletit në Kosovë. Jam kundër një objekti që është menduar më herët, kushton 70-80 milionë euro, tjetë sa gjysa Prishtinës, nuk ka nevojë Kosova. E këmë thonë 100 euro edhe për sërisë. Kosova ka nevojë për një objekt që i plotëson kushtet për aktivitetet në Kosovë që bëhen. Ne nuk mund të bëjmë objekt për Amerikën, sepse jemi vend i vogël. Dhe besoj që për një kohë shkurt do ta kemi një projekt të ri. Që do jetë më pak i kushtuar. Jemi të diskutuar me Ministrinë e Kulturës lokacionin, a do të jetë aty ku është vendos gur themeli te fakulteti, te afër spitalit, apo do të jetë te objekti i Gërmisë përballë teatrit, që është një opsion i mirë, një ide e mirë, nuk ka kur gjë të keq. Kemi biseduar me kryetarin e komunës për çështjen e hapësirës dhe nëse vendosin në fakt edhe njerëz e kulturës i kanë përfshin këtë proces. Se ku mendoni se mund të jetë që është në qendër në fakt, vendi është më i mirë. Dhe besoj që këto dy hapësira do të jenë njëra prej tyre. Ajo që më rëndësi ne jemi të veprueshit ta kemi projektin e gatshëm dhe për vitin e ardhshëm ne me janar shkurt me vendos gur themelin për një periudhë shkurt me e kry
të siguru dhe edhe mjetët financiare. Kjo është proces që po vazhdon. Në anën tjetër, jemi të stadiumi kombëtar. E dini që ka pas disa zhurma, është largu, ka shku ndrenas, është politike, nuk ka pas asgjë me politik, ka pas drejt gjithë ata që kanë menduar se duhet me kalu në pjesën e afër aeroportit për shkak të lokacionit më të përshtatshëm edhe për shkak të ajrit. Ju dini që në Bërnic janë dikon 1 kilometër ose 2 kilometër ata tymtarët që e bëjnë zi atë vend, dhe është menduar që të kalon atje. Shumë e kun pranu që kanë pas të drejtë se ky vend do të ndryshohet. Është larg edhe ashtu. Po sot ashtu janë 2 kilometër diferencë, dhe unë nuk e di pse u bën ajo zhurmë për 2-3 kilometër. Kështu që jemi në fizibilitet stadiumi dhe Kosova në vitin 2019. Do financohet me buxhet shtetit ky stadium. Në fakt ka pas atëherë shumë ideja do të shkon me kredit but apo me buxhet Kosovë. Unë jam për me shku me buxhet Kosovës, sepse Kosova e përballon një stadium 30 milion deri 40 milion, se aq do të kushton se s'kushton më shumë. Dhe me që stadiumi nuk ndërtohet brenda 3-4 viteve, domethënë ka një periudhë 3-4 vjeçare, edhe në Angli ndodh kjo, për shkak stadiumet shkojnë në një periudhë më të gjatë. Jam shumë i bindur që Kosova nga 10 milion çdo vjet mundet me siguru, edhe vetë Ministria e Kulturës mundet me siguru, sepse unë jam të mundur mi bë prioritet investimet kapital, jo mi jap 10 salla mos më ndërtu asnjë, pa japim një dhe ndërtojmë një. Kështu që jemi te objekti i operës në rregull me procedura. Do ta kemi projektin shpejt, gjithashtu edhe të stadiumi, dhe ajo që është më rëndësi, ne shumë shpejt do të mendojmë edhe për 2-3 salla ose palestra sportive, sepse Kosova tashmë është pjesë e FIBA-s dhe ka kritere të reja për pjesën e palestrave, kështu që po besoj kemi vepruar shpejt, jemi mirë. Viti 2019 është viti i ndryshimeve të mëdha në infrastrukturë. Ajo që është më rëndësi, ta them sot, bashkë me Federatën e Futbollit të Kosovës, jemi në proces të ndërtimit edhe të 12 stadiume ndihmëse në Republikën e Kosovës për 12 klubet që janë në Superligën e Kosovës, mënyrë që ti mësojmë atyre që të kenë vend ku ata të bëjnë ushtrimet, edhe të njëjtën kohë jemi të investuar në gjitha, pothuajse në gjitha stadiumet aktuale në Kosovë, që për mendimin tim se dia është dashur të investohet në ato stadiume, por me që kanë problem klubet ku të zhvillojnë aktivitetet e veta, ne do të bëjmë intervenime secili stadium, ti kemi edhe 12 stadiume të ndihmëse, pastaj Prishtina veç jemi ka faza finale e përfundimit të stadiumit Prishtinës, po bën një stadium shumë i bukur. Që do mbajë emrin e Fadil Vokrit. Po ndjerit Fadil Vokrit që fatkesisht nuk arriti me e pat kokut të përurimit. Ka lënë një zbrasti në federatë, në fakt, dhe problemet se vendosohet lidership. Ka qenë është një prej bashkëpunëtorëve më të mëdhej të mi në fushën e sportit, sepse kam pas këshilltar, kam fol çdo 2-3 ditë në telefon, ka qenë i jashtëzakonshëm në idetë dhe në këshillat që i ka pas. Kush mendoni se do e pasojnë kryet federatës, se shumë rëndësishme. Mendoj që aty të pas parasysh bagazhin e madh që ka pas Fadil Vokri, do të ketë pavarësisht kush vjen, do të ketë zbrastira për shkak të bagazhit edhe autoritetit të madh që ka pas. Edhe përkundër që aty ka njerëz që kanë po nga vizitatë shumë, ka njerëz që e njohin mirë atë punë, po Fadil Vokri është i pazëvendësueshëm. Janë disa federata të sportit, e futbollit tani ka më shumë rëndësi për shkak të natyrës futbollit, talenteve që ka Kosova në futboll e gjitha këtyre, por janë shumë federata, ministria po i financon, kemi parë që keni bërë marrëveshje të ndryshme, memorandume, po i financoni, por apo shkojnë në drejtimin e dur këto fonde, sepse janë fonde publike. Kemi pash para pak ditësh një emision ishte në RTK bile për çështjen e federatën e notit. Pra shohim se ka nganjëherë, nuk është se çdo gjë shkon mirë me menaxhimin e federatës. Absolutisht ki drejt, po vjen mirë i jashtëzakonisht i informuar në këtë fushë. Ka shumë probleme në federata. Nga raportet që i kam kërkuar për federatave, jo gjithçka ka shkuar në rregull në shpenzimin e parave që i kanë marrë nga ministria. Tash me rregulloren e re, gjitha federatat financohen mbas pikëve që kanë fituar në suksese, dhe unë në kistën e parë që ja kemi lëçuar këtë vit, kam kërkuar që kisti i dytë lëçohet vetëm atëherë kur përmbyllen gjitha raportet me auditim. Dhe ajo auditim do të jetë jashtëm i pavarur. Nuk toleroj që mjetet e taksapaguesve të Kosovës tash do të jetë keq përdorur. Nuk duam të paragjykojmë keq përdor, por nga raportet po flas gjithmonë se ka pas jo shpenzim adekuat të paras në për federata. Raporte jo në përputhje me planet dhe dinamikën që ata
e kanë pas për shpenzim të atyre parave dhe nuk e marrë asë një federat të përfshin dhe Komitetin Olimpik të Kosovës këstin e dytë pa e përmbyllë në tërsi raportin me auditim. Dhe kjo është çështje e kryme, e kanë edhe në marrëveshje të cilat kemi nënshu. Jemi duke dhënë mbi 3 milion euro vetëm federatave dhe ne nuk guxojmë këtë shumë të madhe të mjeteve financiare ta lëmë pa kontroll. Pra, kjo mos shihet si kontroll ose ndërhyrje e politikës, por ndërhyrje profesionale në shpenzimin e parave. Edhe mua si ministër më auditon dikush. Kështu që edhe ne do të auditojmë në mënyrë që para që po jepet për zhvillimin e sportit shkon vërtet aty ku edhe për të cilën po e dedikojmë. Pra, jam shumë i bindur që gjitha federatat janë duke ndërmarrë masa, kanë angazhuar financiar profesional, në mënyrë që paraja shpenzohet. Vetëm një shembull. Vetëm le ta marrin modelin e Federatës Futbollit të shpenzimit paras. Nuk i duhet as shumë. E kanë mundësinë, Federata e Futbollit është Kosovo, le ta marrin modelin, jam i fascinuar edhe me raportet edhe me mënyrën se si është shpenzuar paraja aty. Jemi në fundin e kësaj interviste pak për rinin, mos ta lëmë anash. Ju keni një departament rini që ka qenë gjithmonë goxha aktiv, pastaj ka pas partneritete me organizata të ndryshme ndërkombëtare, projekte të vogla e të tjera. Tani ka dhe një ligj për rinin, por a zbatohet ky ligj, ministra apo jo? Blem, ne në fakt dushme më thirrë disa herë në intervista se kem shumë tema. Kjo ishte fillestare për sferën që ju mbulon, s'kam pas në emisionin. Rinia si një specialitet i imi për shkak që keni qenë gjatë. Keni punuar me rinin. Mendoj që tash kemi hap disa projekte të reja aty. Kemi 4 konkurse të cilat janë shpallë për përfitu projekte organizata trajnore. Jam në fazën finale të themelimit të fondit të rinis. Do të jetë një fond... Është hera parë që do ketë një fond të dedikuar për rinin. Një fond rreth 1 milion euro, i cili do t'i ka 2 objektiva. Do jetë vjetor kjo shumë? Kjo do të jetë për këtë vit 1 milion. Jemi në gjysmë pastaj vitit, pastaj vitet e tjera do të vitet. Ka 2 objektiva. Organizimin e aktiviteteve rekreative për të rit me kontekst edukimin, që do të jetë program veror edhe dimror, ku do të parashihen edhe kampe verore në përbjesht ndryshme të Kosovës, me qindra e mira të ri, për zhvillu tema ndryshme, janë programe për herë të parë, janë model amerikan, që janë pjesë e këtij fondi, dhe besoj që ju e dini që unë kam bërë një vizitë në Shtetet e Bashkuara dhe kam vizituar organizatën më të madhe botërore të rinisë YMCA dhe me ta kemi nënshkruar tashmë marrëveshjen për ndërtimin e kompleksit të parë qendrën edukative rinore në Pjetërshan Gjakovës, një hapësirë prej rreth 1 hektaresh, ku do të jetë... Do e financojnë ata? Ata do ta financojnë 90%, po atyre që ata janë fascinuar me gatishmërinë tonë për të qenë edhe ne pjesë e financimit, sepse unë kam do një pjesë të madhe të parave qysh kur kam marrë në fillim për me financu këtë objekt, për shkak se kam qenë interesuar ta bëj në Kosovë, sepse disa shtete kanë qenë të negociu, të përfshi këtu Serbinë, Maqedoninë, disa shtete, dhe është fati mirë që ne kemi fituar. Domethënë këtë projekt toka tashmë është çështje e kryer, është tokë që është pagu dhe kemi të gatshme. Projekti po përfundon. Shumë shpejt do ta kemi konkursin për ndërtimin e këtij objekti. Besoj që në qershor të vitit 2019 do ta hapim projektin. Ka objekte për banim, salla të ndryshme, konferencave të ndryshme, pastaj teatr, amfiteatr të hapur, palestra sportive, terrene sportive, ku të rrit me javë, ditë dhe muaj më qëndrojnë aty për të zhvilluar programe të ndryshme, dhe kjo e ka dhe një objektiv tjetër, përgatitjen e trive për tregun e punës, sepse e thash në fillim të fondi rinor, objektiv kryesor imi është që më ndihmu të rit në tregun e punës, të pas parasysh që papunësia është një problem i madh, dhe me i dhanë mundësi trive përmes projekteve individuale që ata për një kohë, 1 vjet, 2 vjet më përgatitet se si bëhet një projekt edhe se si mund me menaxhu vetë. Domethënë, pjesën financiare do ta mbulojmë ne, por fakt ata më qenë zot vetvetes për realizimin ose hapjen e një biznesi të ri, pavarësisht prej objektivave që janë brenda këtij projekti. Jemi në fund të intervistës, Ministria mbetet këtu apo shkon në Prizren? Ministria do të bartet një pjesë e kabinetit në Prizren, ndërkohë derisa të restaurohet objekti i trashëgimisë kulturore, një objekt në mbrojtje që Ministria ka bërë në shfrytëzim në Prizren, do të bartet edhe një pjesë e departamentit të trashëgimisë, të pas parasysh që Prizreni shuhet për asetet të trashëgimisë, është një prej qyteteve që ka më shumë të asete, është për qytetet. Mbeti shumë kohë për trashëgiminë për të folur në këtë intervistë, po sigurisht do të flasim një tjetër, do ta kemi mësim, është një prej
aspekte më të rëndësishme që kemi në Kosovë dhe do të flasim për saj. Natyrisht. Kështu që në muajin e ardhshëm një pjesë e kabinetit do të jenë prezent, por do ta dimë gjithë qytetarët e Republikës se do të operojmë edhe në Prishtinë njëjtë. Faleminderit shumë për intervistën. Merci, faleminderit shumë. Ishte Kujtim Gashi, Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Qëndroni të tutje me programet në vazhdim të televizionit publik të Kosovës.